Gazetarët lokal të qytetit të Vlorës si pjesë e projektit Duam Ujë për lagjen Partizani, nisëmën e mbështetur nga Lëviz Albania dhe Agjensia Zviceriane për Zhvillim, ishin prezent sërish në lagjen Partizani, por këtë herë në disa takime të zhvilluara shtëpi më shtëpi, derrë më derrë, ku takuan nga afër me banorët e këtij blloku banimi. Duke trokitur në çdo shtëpi për të parë në detaje problemin e mosfurnizimit me ujë të pijshëm. Banorët treguan se si çdo ditë duhet të marrin bidona në duar duke i ngritur në kran në lagjet aty pranë për të mbushur ujë, ndërsa disa prej tyre detyrohen të mbushin ujë në zonën e ujë të ftohtë, duke u dhëtuar me bidona për më shumë se 5 kilometra. Një jetesë që ka vijuar e tillë prej 20 vitesh, që nuk po gjen zgjidhje. Në përgjithëton mbushin për të pirë me bidona 5 kilosh. Ja bidonat. I mbushën të kunata, nuk ja dalin. Mua më kanë dënuar 1.500.000 për ujë. 15 vjetë, 16 si vjetë pa ujë. Kam 16 e 17 vjetë këtu. Këtë herdëm për një jetë më të mirë. 10 vjetë, e ka pru që na që poshtë atë karron me ujë në najote këtu. Se kështu do ishte të kisha ujë? Ja. Këta kam se s'kam e shumë në këta o birë. Do para. Me 70.000 lekë pension jam, nëna. Ja ujt. Ja dhe boljeri ikë, shiko e shbosh. Bosh të këtë në, shiko, vlin, shiko. Shiko je. Ja ujt. Me një pusë të bofi ka tje për posh, mbush atë dy kujtashin edhe hethat. Mbush këtë në një pusë, edhe hajde ro. Unë kam 25 vite në të lagja, dhe të një të një që bredhim për ujë për të pirë me enë në kra. Gjuna 2021 dhe neve që të vojmë për pikën e ujtë. Po, edhe biletë të marrë dhe lërë borgë për të blerë ujtë, botin e ujtë. Po deshe besoni, 2021 turpi botës mos gjendet pikë e ujtë. Zakonisht, po bëm gati një 5-6 jetë që është vënaja pompa aty, dhe na vinë jo më tepër nga gjysëm orë e ujë. E shumë ta një orë me atë ujë. Atë deri në orën 8:30. Pa pom nuk vinë orë. O zvin fare. E gjithë kjo lagje vuan për ujë. Plot 2 litra ka këtu. Ku ka ujë këtu? S'ka fare. 2 litra në ditë. Plot 2 litra. Si jam ja me karro, mbushim poshtë. Deri poshtë rrugës kryesore vetëm. Kush na lë? Mbushim. Kush na lë? Po probleme ka. Është e vërtetë që kemi probleme. Po çdo gjë do rregullohet. Me kohë, gjendja ekonomike, mendoj se do gjejmë zgjidhje. Të gjithë kanë vetëm neve s'kemi. Unë s'ka. Vetëm lagja poshtë ka. Ka, lagja poshtë. Çmang kjo këtë nuk ka fare ujë. Mos tem na 60 vjet. A 70 sa jam unë. U shuj ja urdhë, këtë do të jasë nga pomë plardësh. Bolios, i do lajmë. Për nevoja personal të shpis, për banjën e për gjithë. Ujë në shiut? Po pra ja, ujë shiut. Ska asë një pikë ujë për lepër të pishtë për të pirë mbushim anë e poshtë. U shqem në kratë, mirë unë, hajë se janë vetëm, po këta që janë me fëmijën, a i 78 vjeqë, të tjertë me fëmijë, po ku putë fëmijët në veshka. Ja që esme, hapur, ja. Pa, shko ma që, shko, shko që të qëtë. Ja që esme. A, shu ja zhjo. Unë jam po vete 65 vjeqë dhe ujtë kam gëtu në kra. Kemi 30 vjetë o pa ujtë. Kjo ka mbi 30 ca vjetë. Ne ujtë e sigurojmë ande poshtë në ajo zona tjetër, ande vemi në çdo familje, na japin ujë. Edhe i ngrëm me bidona. Që kur ka marrë 30 vjetë. Po si ja bëm me mungesë? Si ja bëj? Po. Me mungesë të ujtë, vetë mbush në plaje, ja. Ku janë ata shokët aty që kemi me bidona? Me bidona me karotë. Kam bërë edhe ankesë dhe tëra. 300-400 familje. Pa ujë. S'kemi asë një pikë ujë. Vajta 25 vjetë që ka marrë në këtë lagje 25 vjetë pa ujë. Unë jam vetë i nëndë në shpë. Me 4 fëmijë të vegjël, një për embes, si jam me probleme. Ngri ujit në kuris që nga poshtë. Po pse e blej me? Këto do vin një gjysmë 2 muaj, më vin zakonisht, po çm ngrej. Me bidonat këtu vetë, bidonat i ngrej që poshtë bie. Pse? Vetëm për të lapë shpër fëmijët. Kam 27 vjet. 27 vjet që s'kam ujë. Morë vesh. Jo un. Dhe komplet kjo topatllia lart kështu. Nuk kemi ujë fare, hiç. Po pse nuk... Kemi lajmëruar edhe në bashki, edhe te ujë sjellësi, edhe te këtë gjitha zotni. Dhe un 2021, shikoj. Bile keni ka për njeriu në dur të se un vojt për ujë. Problemi qëndron që këtu jo se nuk ka ujë. Këtu nuk është dëshira e mirë për ta zgjidhur problem të till. Mendoj se është një thjesht një mos kokçarje. Tu kanë kaluar
ka kaluar 10 tubacione, nga 10 tubacione funksionon një vetëm një. Të tjertë ja vetëm korupcion. Unë jam dhe një nga ata i që vojë pruj. Të pak të në lagjen time, ku banoj unë, ne jemi 10-12 familje që vojëm. Tani kjo ujë ku shkeltit këmën, është 700 metrë largë. Po si vetë 700 metrë largë, vetëm e 2 pompa. Unë paguj korendin, paguj riparimin e pompës, riparimin e kanalit, bëj 3 pagesa. Ani unë jam popull. Urdo, urdo tani, shikoj. Vjen nga aldea, më falj, vjen nga aldea, deri këtu. 1, 2, 3, 4 pompa. I ka quar vetë, me shpenzimit e tia. Jo, u i pishëm, po dhe në dhe drita nuk kemi. Hajde shikoni, vajti djali 8 vjeç unë pa drita. Si a bëj, me qiri, ujin, me kunat, jemi zënë me kunatin tani. Me që jam mbush me kazan. Mi përneve, që unë këti të kam mbushu në këti përgjitonë në faktë, se në patur ujë. Si pas banorve, periuda me vështirë për përballimin e jetesës ka qënë që prej shpërthimit dhe në Shqipëri të koronavirusit, ku si pas banorve mungesa ujë të pishëm, ka bërë që lagja të kthehet në vatër infekcioni. Kjo është një shpifë, jo korona, jo këshu për të tërmu njerëzit. Tani, kur është korona dhe pa ujë, është super koronë. Po normal e do kemi ajo karru efektim herdi. Për gjatë dimrit, si pas banorve nga ora 5.30 e mëngjesit, deri në 6.30 në disa prej banesave të cilat gjende në fillim të lagjes, vjen ujë ndotu në qezmat e banesave. Si pas banorve, as kjo ujë nuk është i konsumueshëm, prej ti ka patur probleme shëndetësore. I me miza, me mushkonja vinë, me dhera vinë. Banorët shpesher detyrojnë të blejnë ujin e pishëm. Në shumicën e rasteve në lagje kalon boti. Makina e madhe ujit, e cila kundrejt pagesës prej 5 lekësh për litër, furnizon me ujë gjithë bllokun e banimit. Shumë prej tyre ujin e pishëm e blejnë në marketet e zonës, duke rënduar më shumë gjendjen e tyre ekonomike. E blejmë. Ku ta gjejmë këtu? I te pyet si tek dyqanin e lagjes se un kam lek borx. Nuk jam në punë. Po çfarë tani un skam, kam 20 vjet, çfarë do fit? Ku kam ujë të bjerë, ujë të japu faturën? Pse drita i pagoj? Janë korekte, me dritat, të mbjeru të marë lek, se i thonë 25.000 lek, boljeri që e blejmë neve. Ja, kështu është gjendja, ja. Këta i kemi për të pirë, këta i kemi për të larenët. Ja, të pirë jo, ma merë djali nujtë fëtot kur vje natën. Edhe e ku gjeni me blejtë, këtë që nëna. Banorët e evidentuan në këto takime një tjetër problematik të përshqetësuese, që ka të bëjë me neglizhencën e institucioneve. Sipas tyre janë ankuar shpesh herë në bashkinë e Vlorës, deputetët e zonës, këshillin bashkiak, por asnjëherë s'kan marrë zgjidhje. Në neglizhencën e institucioneve sipas tyre, ndikon dhe fakti se afro 70% e këtij blloku banimi përbëhet nga komuniteti rom dhe egjiptian, çka bën që sipas tyre të menjanohen dhe neglizhohen nga institucionet. Institucionin da ka dhënë llafi do ta bëjmë. Me thënë të drejtë, për qendër të sinqert. Tani Pritë sot, nesër, premtimet ka këndë mëdhaja. Ne kemi 25 vjetër, pa ujë që të kemi vuetur, 25 vjetë. Të kanaru dhe ata të asaj të ujësjelësit, edhe që të vinë sa për numër. Kanaru kanë parë kanë ikur. Asë njësë kemi parë pasë, kanaru një 2-3 erë që të disa gra, edhe gjithë kohën kemi qenë pa ujë. S'ka nardhur më asë institucion këtu, të interesohet? Mo, po të gjithë s'ka nardhur këtu, asë një s'ka në bërë. Asë gjë. Asë një s'ka ardhur këtu. Asë një s'ka që kemi vajtu neve atje. Në bashki edhe atje të vësilësi dhe nuk vënë dorë. Po jemi si se mi ankuar, ku s'kemi vajtu? Se të gjithë kemi vajtu dhe s'do të vëdorë njëri fare. Nuk vëdorë asë njëri, asë bashkia, asë shteti, asë gjë. Më vjen keq. U kam thënë disa herë. Më ka thënë do ta bëjmë edhe mund ka mik me shpresës, hajde do ta bëjmë. Jo. Ja. Do t'i vëm. Dal të vinë fonde. Fonde kanë ardhur po janë bërë atyre që kanë xhepin e ngrohtë, jo mua. Londjë sa do t'i bie muj. Se ti gënjen, të vajti 5 vjet kjo punë. Na është prem dorë do bëhet. Të di kemi vatu dhe të ushtjet si disa herë. Edhe sa ti ka ardhur puna që nuk na kanë mbështetur ti. Duhet kishim unë e sot, 2021, ta që nuk jemi më në kone epokës gurit. Kanë ardhur dy herë të kun këtu, edhe nga gjukata, edhe nga ndërmarje ujre, e verifikuan, s'keshu.
Dhe çfarë than? Çfarë than? Do paguash parat, se kesh kontratën, ajo më dënoi. Varfëria ekstreme që ka plakosur këtë blok banimi, mungesa e vendeve të punës, neglizhenca e institucioneve në zgjidhjen e problemeve, por mbi të gjitha mungesa prej 20 vitesh e ujit të pijshëm, i ka detyruar banorët ta braktisin lagjen Partizani. 10 vite më parë, në këtë blok banimi numëroheshin afro 400 familje, ndërsa tashmë si rjedhoi dhe e largimeve brenda qytetit, në lagjen Partizani numërohen afro 250 të tilla. Do mendojmë vetëm disa banor dhe tek bashkia të Okej, në rregull. Dhe të ushtes një protest. Në rregull. Nuk duam as përfaqësi politike, as vetëm e banorëve. Shumë rrofshi po na salltujt. Kërkojmë vetëm mbështetjen tuaj që këto protesta apo peticionin që të bëjmë mund ta nënshkruajmë së bashku dhe të vijmë së bashku te bashkia që ti kërkojmë. Do t'ua dim për ndërse 25 vite nuk kemi gjetur zgjidhje. Gati më keni me gjithë djalin që kam këtu brenda. Gati më keni mua. Me mira herë kemi ardhur atje. Do ta bëjmë. Edhe se kam prunë. Po tani, unë dërë tani kam kërkuar ujë, po presë tani qëllë si të mësjelin ujë. Do nënë do të kërkoni të drejtë? Do të kërkoj, po, për ujë do të kërkoj. Unë jam e gatshme, jo vetëm unë, marë burin, kam vajzën posh, kam dy vajzat. Jam e gatshme ku do që të thonë, unë jam e gatshme të ngritë në protest. Jam e gatshme si jam nevojtare. Për çdo lloj gjëje, unë jam nevojtare, sidomos për shtëpçatin e shtëpisë, edhe për dritat. Ne duam të krijojmë një protestë të madhe të banorëve Partizani për vajtë e bashkisë Vlorës. Mund ta kemi mbështetjen tuaj. Po. Që ngrihemi gjithë bashkë vëmë të kërkojmë të drejtat. Po. Po se mos mbështet. Pse mos të vi? Çat ke që ka. Neve shtet. Ore protest bëj unë sa doni juve, protestën. E bëj unë. Unë kam bërë, jo se bëj, po dhe kam bërë protest. Do na mbështesni dhe themi. Po si ore. As bet fjalë. Përgjatë takimeve derë më derë, me banorët, u diskutuan mënyrat ligjore se si banorët mund të kërkojnë zgjidhje për këtë problem, por edhe etapat që do të ndiqen nga banorët me mbështetjen edhe të gazetarëve lokal dhe nisëmës Duam Ujë, mbështetur nga Lëviz Albania dhe Agjensia Zviceriane për Zhvillim, për të shkuar deri në fund zgjidhjes së problemit që shqetëson prej 20 vitesh.